الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، خالق الخلق، مالك الملك، مدبر الأمر. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Falënderojm Allahun shumë salat e selam e pejgamberit alayhi salatu selam, familjes tij, shokëve të gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin rrugën e besimit të drejtë Islam. Të nderuar besimtarë, muslimanët gjithmonë kanë pasur sukses në jetën e tyre sepse ata ato që e ndjenin e punonin dhe u mësonin të tjerëve. Pra ka ekzistuar një lidhje e fortë mes fjalës dhe veprës. Këta bëjnë besimtarët vetëm shkaku se besojnë Allahun paluajtshëm dhe janë të përkushtuar në besimin islam. Allahu thënë Kur'an: Innama al-mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika hum as-sadiqun. Besimtarët janë vetëm ata që besuan Allahun dhe pejgamberin e tij, e mandej nuk dyshuan dhe për hir të Allahut ata dhe luftuan me pasurinë dhe me jetën e tyre. Vërtet ata janë të vërtetit. Me kalimin e viteve dhe shekujve, dobësimi i besimit tek muslimanët është i dukshëm, saqë në raste gjejmë shumë musliman me fjalë, por me vepra janë ndryshe. Për atë edhe sot do të flasim. Sot është shumë më lehtë të flasësh, të kritikosh dikën me shitmend, sesa të punosh dhe të tregosh me veprimet e tua se si duhet të jetë një musliman i mirë. Sidomos në rrjetet shoqërore, sociale, ku gjen në thojza djetarë të mëdhenjë në fjalë e në vepra, kurse në namaz të sabahut e jacijës janë vetëm besimtarë të zakonshëm, të cilët asë një rasht nuk e shruj në rjetët sociale. Ja ju alledhina amenu, lima të kulun e ma la të falun, këbëra me këtë një ndëllajën të kulu ma la të falun. Oj që keni besuar, pse po e thoni atë që nuk e punoni? Të Allahu është shumë urrejtur, të thoni atë që nuk e punoni. Allahu nuk e donë prej neve të e themi një gjë, të veprojmë një qëtër gjë. Kjo është pasqyrë e njeriu dyftërsh, por jo e muslimanit. Muslimani, kur e thot një gjë, ai edhe e mendon, por edhe e vepron. Po ashtu besimtari e bën një vepër për Allahun, dhe të njëjtën i mëson atë të tjerëve me bën të njëjtën vepër. Më u paraqit kinë se njeri i mirë, e përmrenda mos mëkoni tillë, me urdhru të tjerët me bo veprat mira, ndërsa vetë mos më konë ashtu, ishte dhe është cilësi e qifutve, jehudive, të cilët janë burur e janë bërë krenar para tjereve kinëse njërë shumë të mirë, ndërsa vetë të njëjtën vetë nuk e punonin. Allahu në kujton në surën Bekare duke thonë: e të amuru në nase bilbirë vë të nësauna në fusekum, ju apo dini me urdhru njerëzit me bo veprat mira e vetën tuaj po e harroni. Pikërisht në ta Allahu ishte i dhëruar dhe i mallkoi jehudit sepse paraqiteshin të mirë, ndërsa për brenda ishin njerëz jo të mirë dhe ishin jo besimtar. Kushdo që qoftë që merr nga fjalët apo veprat e çifutëve, hyn në përshkrimin e tyre dhe merr nga cilësitë e tyre. Muslimani, para se më urdhëroj të tjerë të bëjnë mirë, vet duhet më bë. Para se të mëson të tjerë të falin namazin, ai vet duhet më fal. Para se të urdhëron të tjerët të jenë të drejtë, ai vetë duhet të mëkoni drejtë. Para se të folë të tjerëve për rishfet e korrupsion, ai vetë duhet të jetë larg këtyn e haramave. Pejgamberi sa tha një hadith kështu: në ditën e gjykimit do të sillet njeriu e do të hidhet në xhenem. Ati do t'i dalin të brendshmet e barkut dhe do të sillet rreth xhenemit, ashtu si sillet gomarri dhe lëmi të tij. Rreth këtij njeriu më lidhen shumë banor të xhenemit, të cilët i thonë: o filan, çka të gjeti? A nuk na urdhnoje për të mirë dhe na ndaloje nga e keqja? A ju përgjigjet: po, ju urdhroja për të mirë, por vet nuk e veproja. Ju ndaloja juve nga e keqja, ndërsa vet e punoja të keqen. Të ndëruar besimtar, në këtë hadith nuk hynë vesh ulemaja e të shkolluarit, por hynë çdo musliman dhe muslimane që të tjerët i mësojnë për mirë e vet nuk e punon. Që të tjerët po ndalon nga e keqja, ndërsa vet e bën të keqen.
të thuash se përgojimi e spionimi është të keq e vetë me bu këtë, pikërisht për e kësaj sot muslimanët pëvuajnë. Të jesh me profesion i lartë, ndërsa me e shkel vetë profesionin tënë për një fitim të vogël, nga kjo sot pëvuajnë popullin shqiptar. Shka ku kësaj e shumë të tjerave, ne si musliman sot jemi mbrapa botës në gjitha sferat, qoftë në arsim, edukim, kultur, ndërtim, agronomi, shit bjele. E qka jo tjetër rënditja një ju në basë? Sepse, të ne, i korruptuarit shetmen, zullumqarit paracitit i drejt, Renzi bëhet kinë se po thëtë vërtetën. A nuk tha për nga mele sramë një ditë kështu? Shenjat e dyftyrshit janë tri, kur flet, ren, kur premton, nuk e përmbush, dhe kur diçka i besohet, a i të trathan. Kështu na jemi, mazama keqë, në rrugë, besan shtëpe, në punë, të njëtit, pa tjetët do t'jemi edhe në gjami. Pejgamberi alayhis salam në shumë hadithe muslimanët i ka qortu nga kjo sjellje, për atë dhe tha, shembulli i një dietarit që i mëson të tjerët për të mirë, ndërsa vet nuk e vepron, është sikur qiriu i cili të tjerëve u bën dritë, ndërsa vet digjet. Për ta ndryshuar këtë gjendje, ndërua besimtar, të keqen, çdo njeri duhet fillojmë të punojmë për së mbari dhe për së miri. Një orientalist arab tha kështu: neve nevojitet ti përshtatemi sjelljeve dhe dukjes franceze, sepse vetëm ashtu ne si arab përparojmë. Njërës se ky orientalist arab, kemi sot sa dush mesin e shqiptarve edhe muslimanve, në thrasin në vlera europiane, amerikane, qka jo tjetër, veç islami shqiptare jo, sepse kjo po pengon. Andaj, vlerë sot dije shet i paditur, kulturë të shesin ata që as një resht nuk e kanë lexu në jetën e tyre. Veshjen të mësojnë të pandershmit dhe të pandershmet, e fejen të mësojnë të devijuarit. Të ndëruar vëllezër besimtarë, shumë mirë është mos e urdhëro askënd për asgjë, por punën e mirë bëja vetë. E kur të shohin të tjerë se ti po e bën, edhe ata do të nxiten për punë të mirë dhe do të marrin një örnek prej teje. Ndoshta sot jo, as pas një viti, por ndoshta mas vdekjes tënde e marrin traditën që e ke bërë ti. Walan yuslih ahli wa arihuma illa bima sala bi hal awlaha. Nuk përmisohet, ulemaja ka thonë, gjendja umetit në fund, përveç siç u përmisua e atyre që ishin në fillim. Pikërisht duke përmbajtur mësimet e Allahut dhe të Muhamedit alayhis salam. Profetët e Zotit arritën shkallë të lartë te Zoti, pikërisht se ata të njëjtën që e flitnin, ata dhe punonin. Pra tek ata nuk ka ekzistuar ndonjë qëndrim i gabuar ndaj ndonjë vepre që kanë bërë. Tha Zoti në Kur'an: "Innama kana qawlul mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasuli an yahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Ulaika humul muflihun." Kur thirrën besimtarët për ndonjë gjykim ndërmjet tyre te Allahu dhe pejgamberit i tij, e vetme fjalët e tyre do duhet të ishte: "Dëgjuam dhe respektuam." Të tillët janë të shpëtuarit. Nderuar besimtarë, përfund ditët po ecin, jeta po shkurtohet, e vdekja për secilin prej neve po afrohet. I lumi ai që veprat e tija përputhen me fjalët e tija dhe fjalët e tij përputhen me veprat e tij. E pastaj ashtu, edhe duke qenë, e takon Allahun dhe e gjen shpërblimin e plotë. Allahu na uzot në rrugën e tij të drejtë dhe na ruajt imanin deri në frymën e fundit. Lutin Allahut sepse ai përgjigjet lutjeve tuaja. الحمد لله الذي قال في كتاب الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أشتى برتيت سي الله وذي ملائكته شون صلاة البيغمبر نوي بسنتار شون شوم صلاة ذا السلام بي بيغمبر انتون محمد عليه الصلاة والسلام دو قثن اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد është mirë këtë bëmë dua të thuhet amin. O Zotë, ndihmo islamin musliman dhe pësoj armiqtë e islamit ja rabbel alamin. O Zotë, na i falë gjunat që bën shkaktar që ne u larguam nga dhikri jot dhe nga rruga jote e vërtet. O Zotë, na bën për atyre që i përmbajmë i rrugës tande të drejt deri në frymën e fundit dhe na bën që kur takohemi me ty të jetë takim i këndshëm dhe i mirë. O Zotë ynë, ti din të fshehtat tona dhe pamjen e jashme, na pranon arsyetimet dhe ditë që kemi brendin ton. Na i fal ato dhe na i di nevojat tona, na jep atë çka kërkojmë dhe çka është më mirë për ne dhe për fejen tonë Rabbul Alamin. O Zot, na fal neve për drejtan e gjithë besimtarët, qofshin ata gjallë të vdekur dhe kudo qofshin me mëshirën tënde ja Rabbul Alamin.
آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.